Shuhet moshën 91 vjeçare Kasım Trebeshina. Lajmi i vdekjes së shkrimtarit ditën e hënë në Ankara të Turqisë ku jetonte për vitesh, dhe ceremonia e përcjelljes për në banesën e fundit në Tiranë, në pasdites së martës, është mbajtur nga familjarët larg vëmendjes së medias, opinionit publik dhe institucioneve të kulturës. Kasım Trebeshina ndërpreu mësimet në Shkollën Normale të Elbasanit për t'u bashkuar Luftës Nacional Shërimtare. Ai filloi studimin e larta në Institutin e Teatrit Ostrovski në Leningrad, por nuk i përfundoi ato. Kundërshtimi i vazhdueshëm i drejtimit që synoi t'i jepi letërsisë dhe arteve gjatë viteve të regjimit komunist e çuan Trebeshinën më së njëherë në burg, si dhe i hoqën të drejtën e botimit. Krijimtaria e Kasım Trebeshinës në filmin 1953 me dramën historike Kruja e Çliruar, pjesë e fondit arkivor të bibliotekës kombëtare, janë shumë vepra të shkrimtarit të botuara pas gati 40 vjetësh nga vepra e parë. Krahas krijimtarisë letrare, një vend të veçantë zënë edhe studimet e shumta mbi veprën letrare të Trebeshinës, por edhe mbi jetën e tij të trazuar në gjuhën shqipe ose të huaj. Në fondin e vlerave të ralla të bibliotekës kombëtare ruhet edhe dorëshkrim i shkrimtarit, historia dhe njerëzit e saj, bisedë në mbrëmje vonë, në të cilën shkrimtari përmes një proze politike ka shpalosur pikpamjet e tij politike e shoqërore shkruar në Ankara në vitin 1997.